Përshëndetje miq, mirë se rikthyer në kanalin tim. Sot kam një video të shkurtër rreth platformës Yobit.net dhe besoj e keni parë ndoshta edhe videon që kam bërë në anglisht. Por kjo është thjesht një video reminder, domethënë për t'ju kujtuar që gjithë ato që kanë account në Yobit.net tashmë Freecoins janë rikthyer sepse normalisht për gjithë ato që nuk e dim, për një periudhë mos gabojmë rreth një muaj ndoshta më shumë nuk mundej që ne të merrnim moneda Falas nga seksioni i Freecoins në Yobit.net dhe tashmë është rikthyer. Në fakt po bëhet gati një javë që është rikthyer, por nuk kam patur kohë që ta bëj një video të tillë. Gjithsesi besoj ju tashmë që jeni pjesë e Yobit e dini këtë gjë, por vendosa gjithsesi ta bëj këtë video edhe për ato persona që janë të ri në këtë fushë dhe duan që të bëhen pjesë e blockchain teknologjisë dhe kriptomonedave. Dhe pse jo, patjetër që Yobit është një mundësi e tillë, sepse mjafton që thjesht të krijoni një account, të bëni verifikimin dhe pastaj mund të logoheni çdo ditë, çdo një orë ose çdo 24 orë sa të dëshironi dhe mund të merrni kripto Falas. Tani kuptohet që nuk do bëheni të pasur nga këto monedha, sepse dihet që këto monedha janë monedha që nuk kanë vlerë, quhen shitcoins, po ku i dihet në të ardhmen ndoshta ndonjëra prej tyre mund të marr hofle themi në afat gjatë. Por gjithsesi është një mënyrë e mirë edhe njerë për ato që janë të ri në këtë fushë dhe duan që të posedojnë kripto, por nuk duan që të investojnë dhe normalisht nuk kanë para që të investojnë. Dhe kjo është një mënyrë shumë e thjeshtë dhe shumë e shpejtë për të filluar, sepse kjo është aja e kësaj gjëje, sepse çdo gjë bëhet në internet, kështu që fillimisht duhet të krijosh një account, qoftë në një crypto exchange, qoftë në një faqe tjetër, në një wallet, ose në ndonjë faqe tjetër ku mund të bësh blerje online. Kjo është gjëja e parë që duhet të bësh, që të bëhesh pjesë e blockchain teknologjisë dhe kriptomonedave. Dhe nëse nuk dini që ta bëni këtë gjë, atëherë më vjen keq, por duhet të studioni edhe pak më shumë që të mësoni pak më shumë rreth kësaj gjë. Por hapja një accounti, verifikimi një accounti me dokumenta, me çfarë kërkohet etj, është hapi kryesor që duhet të bëni në këtë botë. Dhe pastaj duke marr moneda Falas nga ky seksion, pastaj ndoshta mundet edhe të filloni të bëni ndonjë trade, të testoni, sepse nuk është se ka ndonjë vlerë të madhe dhe nëse i humbisni këto moneda nuk është se do humbisni diçka, por edhe nëse fitoni me trade të këtyre monedave nuk është se do fitoni diçka, sepse vlera e tyre është e papërfillshme. Por gjithsesi siç e përmenda në fillim, ndoshta ndonjëra prej tyre mundet edhe që të eci mirë, ku i dihet, dhe patjetër që ka nganjëherë edhe moneda që na interesojnë, siç ka qenë pak kohë më përpara, ku jepej 0.01 ETHClassic çdo ditë, çdo 24 orë, dhe unë arrita mos gaboj që të bëj të paktën 2-3 ETHClassic. Dhe nëse llogarisim që ETHClassic ka potencial të shkojë deri në 40 ose 50 dollar, atëherë i thon gati 100 ose 150 dollar, kështu që ti marrësh Falas, ato para nuk është në gjë keqe. Kam ca qenë që po lehin këtu poshtë ditash, nuk e di nëse i dëgjoni, por gjithsesi. Kjo është video, atëherë për gjithë ato që nuk kanë account dhe janë të ri, mos harroni që të klikoni tek linku im referral që gjeni në përshkrimin e videos. Kështu nëse më vonë vendosni që të investoni në këtë platformë dhe të bëni trade në këtë platformë, edhe unë do marr një përqindje shumë të vogël të atyre që ju bëni trade dhe blini e zgjisni. Por gjithsesi e rëndësishme është që me anë të kësaj platforme dhe me këto moneda Falas që merrni, është një mënyrë e mirë që të hyni në kripto pa investuar asgjë. Prandaj edhe vendosa që ta bëj këtë video duke ja treguar këtë gjë. Okej, atëherë kjo ishte për sot. Si gjithmonë shumë faleminderit që më ndoqët. Mos harroni që të bëheni subscribe nëse nuk keni bërë, po ashtu aktivizoni dhe post notification që të mos humbisni videot e reja që unë nxjerr. Dhe si gjithmonë dëgjohemi në video tjetër. Ciao ciao.